Do të flasim pak për atë pjesë që ka të bëjë me pjesën prof.dr, pjesën shkencore. Sepse ju jeni ekspert i biologjisë molekulare. Keni dhe e keni këtë gjë. Atëre si tillë, si e shihni ecurinë e virusit deri në këto momente? Përpara se të futemi tek përdorimi politik ndoshta i pandemisë, i vaksinës e tjera. Ka më shumë se një vit që ky virus që lindit, them, në Wuhan, u shpërnda në mënyrë shumë atipike, do të thotë. Në Kinë, më pas në Europë, edhe pushtoi gjithë botën. Pse atipike? Kam pas thënë në atë kohë që... Pse atipike? Atipike sepse... Zoonozat, më ka thënë një nga sëra juaj ekspert, kthehen gjithmonë andej nga dalin pra te kafshët. Ky nuk u kthye. Pikërisht duhet të them këtë që në së paku në 100 vite të gjithë viruset respiratore kanë një trajektore, ta quajmë trajektore gjeografike. Të gjitha lindin në kontinentin aziatik. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që të lindi diku tjetër dhe të shkojë nga perëndimi në lindje. Pra, është një dinamik, ta qymë biologjike, që lindë në Azi dhe pastaj vjen në Europë. Nësa në viruset e tjerë, që ne i njojmë si viruset tipit A, tipit B, ose gripi i zakonshëm, ato kanë pasur një dinamik klasike që vinin, instalonin, krijonin epidemin, shueshin dhe pastaj vinin në mënyrë ciklike. Ajo që po ndodh me COVID-19 është atipike sepse epidemia lindi dhe vazhdon pa ndërprerje të zinxhirit, aq sa virologët, biologët në përgjithësi quajnë në vale par, vale 2, vale 3. Pra, operojnë me termin val. Pra, nuk ka krijuar shkëputje. Dhe, një veçori tjetër, që zakonisht virus e respirator në verë gjithmonë zhdukeshin, ndërsa ne kaluam një verë që kishe probleme. Jo vetëm Shqipëria, por të gjitha vëndet në përgjithësi. Pra, vazhdimi ajo që është shqetësuese, është një epidemi, një pandemi, e cila nuk po len kohë që të mbyllet një cikël, por ka shumë transformime në vetvete të virusit, atë që quhet mutacion i virusit. Aq sa sot ju e dini, njihen variante nga më të çuditshme, të fillojnë me variantin anglez, variantin brazilian, varianti kalifornian, varianti Afrikës Jugut. Pra ka shumë variante që tregon që brenda një kohë të caktuar, brenda një komuniteti, ndodhin ndryshime të karakterit genetik të një virusi i cili edhe klinikisht sillet ndryshe. Ju i përkisni aty pjesë të shkencëtarëve që mendojnë që natyra është shkencëtari më diabolik që mund të ekzistojë, apo të të tjerëve, përfshirë çmim Nobel, përfshirë ish drejtues të OBSH-s, të cilët mendojnë se ky ka dalë nga një laborator, i apo pa qëllimshëm është çështje tjetër, por është një virus i dalë nga laboratori. Çka thash deri tani? Shkon në linjën që unë kam shprehur, që është gjithmonë hipotezë. Sepse në shkencë punohet mbi bazën e hipotezës dhe ndiqet rruga e hipotezës për ta vërtetuar. Ka shumë të dhëna rreth virusit që lidhen me vendin e burimit. E dyta, natyra e klinikës, mënyra e shpërndarjes, mënyra e riciklimit, pjesa atipike që është nuk është njësoj si viruset e tjerë, që në, nuk mund them në bindjen time, por në hipotezën që kam unë i bashkohem zërave që është një aksident laboratorik. Pra,
shkojmë në atë që çfarë është thënë që ai laborator i cili për ish vërtetës nuk është ndërtuar nga kinezët, laboratori i Wuhanit. Është ndërtuar nga francezët dhe ka pasur një qëllim të mirë, sigurisht, ka pasur në fokus operimin me viruset për të kaluar pastaj në një vaksin për Ebolan, që është një smundje vdekje prurëse e të mërshme, kryesisht e kontinentit Afrikan, dhe dyta, ajo që është problem që është nga vitet 60 i vajci. Pra duke përdorur linjën e viruseve të SARS-it, manipulohet në laborator në përmjet ndëryrjeve bioteknologjike, genetike, dhe krijon pastaj variantet e vaksinave. Këtu me sa duket, këtu, është hipotezë, me sa duket këtu, ka ndodhur aksidenti fatal, i cili e gjeti botën totalisht pa përgatitur. Sepse po t'ishte plandemi, siç ka dalë dhe termi, neologizmi, fjala e re plandemi, kush do t'kishte interes t'a zhyste botën në një recesion ekonomik që kush e di se kur t'a ngrej kokën nga kjo? Apo? Këtës duhet t'a themi, pse? Këtës duhet t'a themi, pse, kush nuk është sigur për këtë? A, pse ka... Që... Jo, jo, unë nuk i shkoj kësa linje, por duke më shkuar në i linje, probabiliteti mund të jetë, supozojmë, 20-80. Pra, unë jam i linjës që ka qenë një aksident, i pavullnetshëm, por asnjëherë s'duhet të themi që s'ekziston një rrugë tjetër. Sepse sot, madje teoritë që është kur kemi diskutuar, teoritë e luftës, edhe kur bënim ato zborët e famshme, një nga dimensionet e luftës është lufta biologjike.